Është denoncuar skandali se njoftimet e bëra për punësime në policinë shtetërore Ilirian Guard, strukturë e Ministrisë së Brendshme janë ankande private e personale të sajuara nga drejtuesi Drini Nikola si mundësi për të zhvatur miliona lek me shitje vendesh pune. Ka të dhëna se një vend i lirë pune për pozicionin roje objekti në çdo zonë apo qytet qoftë, po shitet nga 2 deri në 3 milion lek të vjetra si gar ofertash të paracaktuara nga drejtuesit e kësaj kompanie me administrator Gjambazin Drini Nikola dhe këshill mbikëqyrës 3 titular të Ministrisë së Brendshme. Është bërë kriter punësimi në administratën publike që nëse kërkon të punësohesh nuk vlen konkursi i shpallur dhe as aftësit, por vetëm leku. Arkat me peshk dhe miku apo familjari që ka në dorë vullën e firmën ose njohje me shefat. Për shembull, mbyllja e sezonit elektoral të 25 prillit, që i dha mandatin e tretë bablokut, ka rihapur pazaret e punësimit në administrat dhe në shërbimet publike, të cilat janë bizneset të drejtuesve të lartë të pushtetit për të mbushur xhepat pa u shqetësuar as nga drejtësia. Një fenomen i tillë po ndodh me portalin Mësues për Shqipërinë, i cili u rihap fill pas zgjedhjeve me qëllim zbatimin e listës emërore që kanë bërë shtabet elektorale të Partisë Socialiste dhe drejtuesit zyrtar, të cilët kanë piketuar sa vende janë për patronazhistët, dashnorët dhe familjarët e pushtetarëve sa do shiten me lek. Ky model pazari punësimesh po aplikohet edhe nga Policia Shtetërore Ilirian Guard, e cila ka hapur ankandin e vendeve të punës në të njëjtën kohë me portalin Mësues për Shqipërinë. Çudia është se ministri Bledar Çuçi dhe drejtuesit e Ministrisë së Brendshme nuk po i thon asnjë fjalë administratorit Drini Nikola pa çka se gjatë 6 muajve në këtë detyrë. Ai po sillet sikur policinë Ilirian Guard e ka biznes privat, përveç se ka krijuar kushte luksi si veshka në mes të dhjamit me pagesa të larta për vete dhe shefat vartës e vartëse, që i ka zgjedhur sipas lidhjeve e shijes personale. Kapter Drini Nikola po bën edhe biznes me vendet e punës për roje me çmim 2-3 milion lekë. Imaginoni që sa paga mujore presidentit të Republikës duhet paguar rrëshfet për një vend pune roje objekti me pag mujore 250 euro. Pra që të punsohesh roje i thjeshtë, policia shtetërore Ilirian Guard, duhet që 10 muaj pag t'ja japësh paradhënie kapter Drini Nikolës dhe bandës së tij. Aplikimi për vende pune është i hapur jo si barazi punësimi, por si mundësi për gar pazari me çmimin. Gjërat të cilat Drini Nikola i zbaton mirë sepse i ka bërë në vitet 2005-2008 kur ka qenë komandant i policisë ushtarake në pushtetin Berisha. Për të qenë në rregull me detyrën, kapteri Nikola i policisë Ilirian Guard ka krijuar komision testimi kukull me vartës të tij, të cilin e ka deklaruar si komision të pavarur që gjoja do testoj aplikantët në teori e test fizik, por në fakt emrat e atyre që do shpallin fitues të vendeve të punës janë paracaktuar nga xhambazi Drini Nikola dhe drejtoresha e shërbimeve të Ilirian Guard. Të dy bashk vendosin se cilët duhet ta fitojnë vendin e punës e cilët jo, duke respektuar vetëm kodin që fituesi duhet të ketë lidhje me deputet e ministra ose të ketë gjetur sekserin për të derdhur haraçin te xhepi i shef Drini Nikolës. Fakt, kriteri numër 7 për garën e punësimit të policinë Ilirian Guard ndalon personat që janë nën hetim për vepra penale, ndërsa vetë drejtuesi Drini Nikola është ende nën hetim penal si ish drejtori i inspektimit në Ministrinë e Mbrojtjes dhe pjesë e grupit ministror me Diu Imami për grabitje e shitje pronash të ushtrisë, dhe si komandant i policisë ushtarake në pushtetin Berisha që hartoi raporte false për të zhdukur gjurmët e transportimit të municioneve në Gërdec. Ai di ministri Bledar Çuçi këto fakte e shumë zullume të tjera që Drini Nikola ka bërë në të 12 postet ushtarake të 20 viteve të fundit, me styre vendimës trafikanti Eskobarit Klement Balili, kushërim me të dhe ishpunonjës ilegal në policinë e tij private Balili Ko. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.